Do më thonë, çdo njeri që vozit, AI ka me kry ma mirë se qaj njeri. Tash i ki robotat, Helix Robots, edhe Tesla bot, e kejt qëta, do më thonë që ka me kry end me t'i la, teshat me t'i bo. Do më thonë, punë shpis, me ta fshi shpin. Do më thonë, kur janë nisë edhe që të punë me ta kry, që të gotë me ta shti në enë me ta la, edhe është ma e mirë se ti në coding, tash s'po metin shumë sene. Mm me knu, po tash e ka nisë edhe muzikën me bo me AI, edhe artin me bo me AI. Do më thonë, s'po met fush, e na 2022-ën, 21, 22, ChatGPT u kon, ha, që ka bon ChatGPT-a. 2022, 25, tjetër botë. 2025, 2030, komplet tjetër botë. Do më thonë, këto njerëz nuk janë të kuptu që zhvillimin e AI-it, sa i rrezikshëm është në të njëjtën kohë, që mundet me dalë jashtë kontrollit të njerëzve, po edhe që AI ka mujt me kry shumicën e punëve, edhe kur po foli shumicën, s'po foli për 50, 60, 90%. 90% ma shumë të punëve që sot na jena të i bo, unë besoj që vitin 2030 AI ka me mujt me kry. Do më thonë 90% të njerëzve në qëtë dhomë, edhe 90% të njerëzve në Kosovë, do të me kështu çka kanë me bo. E çka mendon, cilat aftësi do të na mu kyç sot që me mbet konkurrues ose mos me mbet pa punë 2030-ën? Po që ajo është një botë që është po shumë vështirë me paramendu, sepse nëse mërin, do më thonë që kjo AGI, Artificial General Intelligence, me mërin në qatë nivelin që është tu parashiku, atëherë punë s'ka me met, shumë pak punë.